Raporti ose Beodir historikisht është lexuar nga këndvështrime krejt të kundërta nga qeveria dhe opozita, dhe sa herë që qeveritë dhe opozitat janë ndryuar, ato kanë folur duke huazuar gjuhën e njëra tjetrës. Nga viti 2009 na ndan një dekadë tërë, por qëndrimet e politikës në pushtet dhe në opozitë kanë ndryshuar pak ose aspak. Edi Rama, sot kryeministre, vlerëson procesin zgjedhor të 30 qershorit dhe shpreh se ai u certifikua nga OSB Odir. Raporti ka certifikuar zgjedhjet si krejt legjitime e ka dhënë rekomandime në shërbim të reformës që na duhet. Zgjedhjet e 2021-shit nuk janë larg, për kohën që duhet për adresimin e rekomandimeve në funksion të reformës zgjedhore. Prandaj le të fokusohemi tek kjo reformë themelore dhe të përgatisim me frymë dialogu e bashkëpunimi zgjedhjet e ardhshme. Oratoria e shkruar e Ramës ngjan shumë me atë që ish kryeministri Berisha deklaroi në shtator të vitit 2009, pas publikimit të raportit të OSB Odir për zgjedhjet e qershorit. Ky është raporti më i mirë që është lëshuar për zgjedhjet në Shqipëri. Është i ngjashëm me raportet e vendeve të tjera. Shpresoj se ky raport ta bindë zotin Rama, se vendi i deputetëve të tij, partisë tij, është parlament. Rama dje në opozitë ishte shumë kritik për zgjedhjet dhe administrimin e tyre nga qeveria dhe thuaj se në një linjë me kritikat që ka opozita e sot me e drejtuar nga Lulzim Basha. Gjendja e demokracisë në Shqipëri është kritike dhe se zgjedhjet e 28 qershorit nuk i përmbushën ato standarde për cilat ne, socialistët, u përpoqëm. Ky raport është një këmban alarmi për gjendjen e zgjedhjeve në Shqipëri. Shqipëria meriton të bëj jo zgjedhje pak më të mira se të tjerat, po zgjedhje të standardeve të një vendi anëtar të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, kushëzimi i marrëdhënies sonë me parlamentin ka të bëj me disa aspekte esenciale, jo thjesht për zgjedhjet që shkuan, po për zgjedhjet që vijnë. Raporti i OSB Odirit e ka rrëzuar farsën e 30 qershorit në çdo aspekt. Raporti tregon se 30 qershori ishte procesi më problematik dhe më i pandershëm i dy dekadave të fundit. Për herë të parë në historinë e pluralizmit politik, kemi një raport i cili nuk flet thjesht për rregulla të shkelura dhe parregullsi teknike, po për krimet mirëfillta dhe veprimet të qëllimshme antiligjore të gjithë strukturës elektorale në vend dhe për një shkatrim të qëllimshëm të së drejtës së popullit për të zgjedhur. Një gjë kuptohet qartë nga ky krahasim, pushtetet shohin me të njëjtët sy dhe flasin me të njëjtën gjuhë. Zgjedhjet që përgatisin dhe administrojnë kanë përherë probleme dhe janë të kontestuara nga opozitat. Nëse më herët palët rrueshin nga njëra tjetra që votat të mos vitheshin, në vitin 2019 Shqipëria organizoi votime moniste, ku me mos pjesëmarrjen e njërës palë, pala tjetër votoi pa hezituar për të zgjedhur vetveten.